mëngjesin e sotëm. Bota gjatë natës ka qenë poshtë. Në gjirin e saj. Kurse tani nga ora 8-9, tani 2-3 orë ka që është mbushur. Dhe po erdhi deri këtu, e të kaloj këtë, Po këtë se kalon ai. Po e kaloj themi. Se Gjirokastra dëgjova se më tha është plot. Tani po erdhi në kanal, në fund kanal mbaroi Kanali filmi. po. Ai Mbaroi filmi se Deri, është i qartë. deri tani sa Deri tani familje nuk kemi i- frikë ne. S'keni frikë. Jo. Forcat Ne dritë në Po butë mos vi kanali. Këto. mos vi kanali. Forcat e emergjencës, bashkisë, policia ka qenë? Jo, ka qenë, pyetur? kanë qenë këtu në atë ditë. Edhe as luna. Atyre bravo qoftë. Pile u qanë qerrim, edhe ata vajtë e mbulun me njëherë. Po, E mbushu u qanë qerrim. Këto banesat që janë këtu, janë brenda argjinaturës, brenda shtatit qenë, lumit? Këto kanë Ka qenë. Këto, këtu kanë qenë edhe në kohën e Enverit. Enveri i prishi, tha, dha urdhër, i prunin pallate, këta s'deshën. Mirini, tha, bëj shtëpi të reja, ta i gëzoni, qa do bëjnë tash i shteti këtyre? Zë gjithmonë këto. Zë gjithmonë. Këto ka stadin ti nuk e shikon na. A duket fakti. Çfarë veç? Pra janë banesa që janë ndërtuar në shtratin e lumit. Këto banesa. Edhe po ta zësh janë edhe unë kam patur këtë shtëpi, më kam ikur shpejt. Këtë e kemi patur më shumë dhe shtëpive të njerëzit. Lumi që ka ardhur, që ka dalë tani, ka ndodhur gjatë natës kjo situata? Po natën, natën, natën. Si është situata, si e shikoni juve situatën? Situata me masat që janë marrë, argjinaturat, deri tash jemi në rregull. Prurja e lumit vazhdon, ka akoma me ato shirat që ka rënë Gjirokastër, themi se do menaxhohen. Do menaxhohen. Ka dëme në të mbjella, në banesa, Në të ka mbjella ujë? çfarë zonë e lumit ka? Po do më ato që janë brenda argjinaturës. Brenda argjinaturës ka. Jashtë argjinaturës çdo gjë në rregull. Banesa ka që janë përmbytur nga Vetëm uji brenda? banesat janë nga 4 familje që janë në shtratin e lumit. Të tjerat janë në rregull. Prezente kanë qenë emergjencat civile, policia, ushtria. Kanë 3 ditë pa luajtur këtu. Jemi në rregull.